Dialogu Kosovë-Serbi po vazhdon të mbetë temë diskutuar çdo ditë më shumë. Vizita, deklarata dhe paralajmërimet të shumta do të kemi nga ndërkombëtarët, duke kërkuar dhe një marrëveshje finale. E së fundmi i dërguari i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, Ruslav Lajçak, ishte të martë në Kosovë, nga ku njoftoi se do të mbetet në këtë pozitë deri në fillim të vitit të ardhshëm. Megjithëse mandati i tij i rregullt përfundon në fund të gushtit dhe nga një shtetori do duhet të niste punën si ambasador në Zvicër, ai tha se është kërkuar të mbajë edhe pak pozitën që ka edhe ka shumë punë për të bërë, derisa të largohet përfundimisht. Vizita në Prishtinë më pas në Beograd, ai tha se ka të bëjë me mënyrën të ripërqendrimit në procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, çfarë hapash konkrete do ndërmarrin. Ne kemi një marrëveshje, duhet ta përshpëtojmë zbatimin e saj, tha Lajçak pas takimit me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi. Për të fituar çësjen në këtë fond, Lajçak tha se Kosova dhe Serbia e kushtëzuan me angazhimin konstruktiv në dialog. Lajçak u shpreh se as Kosova dhe Serbia s'u bën antarë të BE-s përpara se të finalizohet marrëveshja për në rrugën e normalizimit të marrëdhënieve. Ai tha se është i bindur përfundimisht për asociacionin se do të themelohet, duke shtuar se Kosova është obliguar ta bëjë këtë sipas ligjit ndërkombëtar.